historia e një prej grave më të jashtëzakonshme të shekullit të 20. E lindur në rrethinat e qytetit të Meksikos, e rritur përgjatë viteve të revolucionit meksikan, në moshën 18 vjeçare ajo pësoi një aksident të rënd. Dhëmbjen dhe trishtimin që la pas ky aksident e ktheu në telajo shumë ngjyrshe. Spikati si një nga piktorët më të jashtëzakonshme në historinë e pikturës së shekullit të 20. Për Frida Kahlon do të flasim sot në vitrinën e librit, pas pak. Për Fridën dhe historinë e saj, do të flasim me Elion Kolçakun nga shtëpia botuese Duka Gjini. Elion, ne kemi qef shumë biografit, por të zgjedhësh Frida Kahlo është një zgjedhje tjetër shumë e bukur. Përse atë? Kur vjen pyetja se përse Fridën, Frida është një artiste jashtëzakonshme, dhe kush nuk do donte që ta botonte Fridën. Edhe duke shuar këtë dhe faktin që si shtëpi botuese kemi dhënë shumë rëndësi artit, kulturës, në të njëjtën kohë jemi edhe persona që jemi shumë feministë brenda shtëpisë botuese. Patjetër që Frida ka qenë një patjetër, do thoja madje, sepse për vetë vlerat që përfaqëson Frida si artiste, për vlerat që ka kjo biografi sjell nga Haydn Herrera në ndërshim nga Elmira Dana, një shipe brillante, do thoja. Ne në fakt e njihnim si një ikon të botës së artit, këtu e njohim atë me një përmas tjetër, përmas njerëzore. Përveç se njihet me në pjesën njerëzore, ajo njihet edhe në raport me dashuritë e saj. Dhe këtu duke përfshirë edhe Diego Rivierën, edhe vetë artin që ajo krijoi dhe ndikimin, influencën që kishin edhe marrëdhëniet dashurore, edhe vetë jeta e saj, aksidenti i saj, pastaj gjithë jeta e saj e sjell përmes një këndvështrimi ku edhe pikturat analizohen. Biografia është cilësuar si një, le të themi, biografi e jashtëzakonshme, e sjell mrekullisht nga kjo shkrimtare, historiane arti gjithashtu. Pjesa më e bukur është kjo, pjesa e pikturave, sepse ne po flasim në të njëjtën kohë për një artiste të madhe si Frida Kahlo, mirë po që ka pasur një jetë as pak të lehtë, me aksidente, e sëmu gjithkohës, madje në një fragment përmendoj që Frida vdiq dhe jetoi pas vdekjes së saj, domethënë pasi ndodhi aksidenti, dhe ishte një lloj rilindje e saj përmes vdekjes. Unë e zgjodha ta kem atë si një libër të fund vitit, për ta mbyllur mrekullueshëm këtë vit. Por edhe sigurisht ata të cilët presin zgjedhjet tona, do të fillojnë vitin e ri me një frit të re. Përse duhet ta kenë atë? Por pse? Pyetja pse është një pyetje shumë e bukur. Unë të thëja, nuk ka kartolin më të bukur për këtë fund vit, se sa ky libër, se sa një thellim në gjitha pikturat, një bot, në zhytje një bot arti, si edhe një biografi, imagino. Faleminderit Elion që sollët Fridën në gjuhën shqipe. Ju falenderoj shumë ju për ftesën. Ishte më të vërtetë kënaqësi të isha pjesë e misionit tuaj. Ju falenderoj për gjithë punën tuaj të madhe që po bëni në promovimin e librave dhe patjetër që do sjellim edhe libra të tjerë shumë të bukur së shpejti. Lavdi Katalonis është romani biografik i George Orwellit, një prej shkrimtarëve më të mëdhenj të shekullit të 20. Spanja, pak vite para luftës së dytë botërore, kthehet në një shesh betejë mes ideologjizmave, mes fashizmit, mahitizmit europian, totalitarizmit dhe ekstremeve të tyre. Ende sot e kësaj dite, nuk gjendet arsyeja se pse shpërtheu kjo luftë. Shumë shkrimtarë të njohur morën pjesë në të dhe shkruan natyrisht për të. George Orwell është njëri prej tyre. Cila është fabula e tij? E ndjekim. Ndërsa e lexon librin Lavdi Katalonis, Spanja të vjen e gjallë para syve me qytete, male dhe njerëz. Vuajtjet e gëzimit të shkrimtarit bëhen edhe të tua. Lufta e Spanjës, e zhvilluar pak para luftës së dytë botërore, krijoi shumë përplasje mes ideologjive që kishin zënë vend në gadishullin iberik. Spanja u bë vendi ku eksperimentuan në kushte reale armatimet që më vonë u bën të njohura në të gjithë kontinentin nga lufta e dytë botërore. Shkrimtarët më të njohur të kohës, Malraux, Kostler, Hemingway dhe Dos Passos, si dhe qendra të tjerë më pak të njohur, morën pjesë në këto betejë si luftëtar, por edhe shkrues të saj. Orwell ra në Barcelonë mes një grupimi të sëmajtës idealiste, e cila u bë viktimë idealizmit të vet. Pavarësisht se ky është libri i shkruar ndërkohë që lufta civile e Spanjës nuk ishte përfunduar ende dhe Franco mund edhe të mposhtej në fush betejën për shpirtin e Evropës, Lavdi Katalonis vjen të lexohet sot në të katër anët e botës si një libër i mrekullueshëm mbi luftën, mbi demokracinë, mbi totalitarizmin, mbi propagandën, mbi bukurinë e Spanjës, mbi Barcelonën dhe mbi Katalonin. Shpresa e shkrimtarit për një shoqëri të barabartë, të mbushur me shpresë dhe dëshirë për jetën. Por realiteti është krejt ndryshe. Ndërsa qëndronte në llogore, kryesisht pa bërë asgjë të vlefshme për demokracinë, siç e përshkruan ai pjesëmarrjen e vet në luftë, George Orwell qëllohet në qafë nga një plumb i lëshuar nga një snajperist prej llogoreve fashiste. Satira e përdorur nga Orwell është gjeniale. Ai e përdor atë si një armë mbi një botë rrejshme,
duke bërë pjesë edhe veten e tij. Ky humor ngjeson jo pak herë me gjuhën satirike të Hašekut në romanin Ushtari i Mirzhvek. Ndaj çdo kush që dëshiron të kuptojë shekullin e 20, do duhet të lexojë Orwellin mes librave të tij edhe Lavdi Katalonis.